Ish antarët e Kongresit Amerikan, Dioguardi dhe shoqja Shirley Dioguardi, nga Liga Shqiptaro-Amerikane kanë bërritur në Kosovë, ku janë pritur nga kryetari Prishtinës për parim Rama. Ky i fundit i ka dhënë çifti Dioguardi çelësin e qytetit. Gjatë ceremonis, Rama u shpreh mirënjohës për kontributin që Dioguardi dhe shoqja Shirley kanë dhënë në lidhje me situatat kombëtare me të cilat është përballur Kosova. Ndër të tjera, kryebashkiaku i Prishtinës tha se dyert e qytetit ishin të hapura për Dioguardit, ashtu siç kanë qenë zemrat e tyre, gjatë kohës kur populli shqiptar ka vuajtur.